Aman, hiq e korendin, mos ma pri gjuhën. Rëfimi i shkruaj prokurorit Enver Hoxhës, si u tmerua Kadri Hasbiu në qeli. Akoma nuk është e njohur situata në të cilën u penalizua Kadri Hasbiu, emrat e njerëzve që sollën provat e para për tradhtinë e tij, nuk dihen procedurat që ndoqi udhëheqja e lartë për ta çuar atë në bankën e të akuzuarit dhe para skuadrës së pushkatimit. Goditja e Kadri Hasbiut, kreut me jetë gjatë të Ministrisë së Brendshme, ka qenë nga më të bujshmet në odisenë e spastrimeve që partia dhe shefi saj Enver Hoxha bëri në rallët e leadershipit komunist. Njeriu që të rjetën do t'ja kushton të vigilences për të shpëtuar partinë dhe vendin nga tradhtit dhe prapaskenat, më në fund mbeti edhe vetë viktim e këti mekanizmi vrastar, i kryqëzuar fatalisht si të gjithë armiqtë e partisë dhe të pushtetit popullor. Gjithçka do të vinte më njëherë pas aktit tragjik të ish-kryeministrit Mehmet Çeu. Kjo ngjarje do ta vinte emrin e Kadri Hasbiut në listën e të dyshuarve kryesor dhe çdo gjë pasaj do të nënshtrohej rrjedhës së spastrimeve që partia u bën të tradhtarëve dhe agjentëve potencial, të dalë nga rradhët e liderëve të rëndësishëm. Akoma nuk është e njohur situata në të cilën u penalizua Kadri Hasbiu, emrat e njerëzve që sollën provat e para për tradhtinë e tij, nuk dihet procedura që ndoqi udhëheqja e lartë për ta çuar atë në bankën e të akuzuarit dhe para skuadrës së pushkatimit. Jetë shtot Rapi Mino, ish prokurori përgjithshëm, zyrtari rëndësishëm i regjimit. Çfarë shkruante në letër Kadri Hasbiu Enver Hoxhës? A i shkruan të Enverit se bëheshin veprime të paligjshme me të dënuarit në dhomat e izolimit. I shkruan të se ata torturojnë dhe detyrojnë të bërtasin ditën dhe natën. Kështu, si vazhdon kjo situatë, i thoshte, nuk dihet si do t'i dalë fundi kësaj pune. Na i sa shkruan të aty, Kadriu nuk ankoje për vete, bile si vinte në dukje se me të nuk ishte pasur të tilla veprime. Mirë po Enveri nuk e beson të këtë gjë dhe i kthen përgjigje Kadriut. Mos i ke bërë vetë ti Kadri këto gjëra kur ke qenë ministri i brendshëm? Këtë reagim të Enverit të shprehur në letrën origjinale të Kadriut ja çova sipas porosisë Kadriut në qeli. Shkuat vetë në qeli të Kadriut? Jo në qeli. Në burg kishte një dhomë të veçantë që përdorej për hetime. Aty komunikova me Kadriun, e thiri roja dhe erdhi i shoqëruar. Me mua ishte dhe Kurani i saj. I ke shkruar një letër shokut Enver? Ju drejtova unë. Po, ma ktheu. Letrën e ka marrë dhe me porositë të tij po të komunikoj përgjigjen që është e shkruar aty. Ja lexova, ja zgjata si kisha detyrën për ta lexuar dhe ai vetë. E mori dhe e lexoi. Lexoi me kujdes, i thash. E lexova, tha ai. A ti kthej përgjigje shokut Enver? Mirë, ja bën Kadri Hasbiu. Po për akuzën, çfarë mund të thuash? E pyeta. Unë i kam thënë këto gjëra, asnjë gjë prej tyre nuk është e vërtetë. Pa kujtohu edhe një herë se njerëz jemi. Ju drejtua një çast e Kurani saj. Pas i mbaruan bisedën si pas detyrës që kisha marrë e pyta se qëfar do bënte pas kësaj. Qëfar do bëni juve? Më tha se unë barova, mos kendo një gjë tjetër? I thash, jo, u përgjigj dhe u bë gati të qoje. Ka që ishte ky takim që pasoj me dhjetra e qindra të tjerë deri në fund të procesit. Për qëfar torturash e kishte fjallën Kadri Hasbiu në letrën që i shkruan të Enverit? A i si që tregova pohonte se ndaj ti nuk ishte ushtruar as një loj dhune. Po, a kishte par të tjerë që ishin torturuar? As të tjerë nuk ishte par të torturoheshin, por në qelin kurinte kishte të gjuar britma dhe klithma nga më të ndryshmet që i kishin kryuar për shtypjen se aty kryeshin tortura. A nuk ishin ato britma torturash? Ato ishin klithma të sajuara për presion psikologjik. Që do të thot? Që do të thoshte skena presioni ndaj Kadri Hasbiut. Dhe si realizoheshin ato? Në qelin gjitur me atë të Kadri Hasbiut, 3-4 punonjës të sigurimit aty nga mesnata, realizonin skenarin e torturës me kacafytje artificiale, me britma dhe klithma. Zhurmat e tyre krijonin një gjendje terrorizuese. Gjithçka sa ajoje si kur gardiani qëllonte pa mëshirë mbi të dënuarin dhe ky i fundit rënkonte dhe bërtiste. Aman, hiqe korendin, mos ma pri gjuhën, bëjtë të tuash por jo sytë. Jehona e këtyre klithmave ishte zgjidhur teknikisht të vinte e plot në qelin e Kadriut, të cilit i destinoi. Me sa duket Kadriu që kishte disa ditë që i dëgjonte këto zëra, ishte tmerruar dhe për t'i paraprirë mëngjyrës i kishte bërë letër Enver Hoxhës. Me një fjalë, Kadri Hasbiu në qeli ishte vënë një torturë psikologjike. Në fakt, unë këtë e mësova më vonë, kur dolëm që aty ma tregoje Kurani saj, a i më tha se e kishin zgjedhur këtë praktikë si një metodë efektive për të vjel Kadri Hasbin që vlerësoj si një dhelë për efshet, gojkyqur, si njeri që dinte shumë të shkareth mëndzyrës së madhe për atentatin ndaj Enverit. He Kurani saj drejtonte nga afër gjithçka që kishte të bënte me procesin e hetimeve.
Ai kishte kontakte të her pasershme me kadriun qeli, por edhe me grupin e hetusve. Përdorej shpesh kjo metod në të tila procese? Unë për erë të pare kam asur në këtë rast, nuk din në një tjetër të kësaj natyre, me gjitha të, më mirë këtë qështje dinin autoritetet e sigurimit. Ata e ndishtin nga afër tërë procedurën e përpunimit e elementeve të rezikshëm, si konsideroheshin rastet si ai i kadrias biu dhe të tjerve të kalapit të ti.